Shpopullimi, problemet e arsimit, skandalet ekologjiku, korrupsioni dhe ekonomia janë disa nga çështjet që sipas Benit Kılıçit do të adresohen në protestën e 11 korrikut. Në një intervistë për Radio CNN, Kılıçi pohoi se ky tubim në fokus ka dhe çështje të tjera politike, si kërkesa tashmë 6-mujore për lirimin e Sali Berishës. Kryefjalë do të jetë qeveria teknike dhe zgjedhjet e lira të ndershme, sepse Edi Rama e ka patur në 11 vite mundësim për të bërë zgjedhje të lira të ndershme në këtë vend. Dhe në çdo proces zgjedhor, qendror, të zgjedhjeve të përgjithshme apo lokal, i ka vjedhur zgjedhjet. Kaos tjetër është edhe lirimi i kryetarit të opozitës, doktor Berishës. Por pavarësisht se Berisha vjen të jetë në arrest në shtëpi, lideri demokrat do të përcjellë mesazhin e tij në këtë tubim. Sërish në ndim vjen teknologjia. Diskutim mendoj që ai do duhet jetë dhe do të jetë prezant edhe në këtë protest, ta mundson teknologjia sot që zoti Berisha të jetë prezant në protestën e 11 korrikut dhe është e domosdoshme prezenca e tij se në fund të ditës është kryetari i opozitës. Antari kryesi i SPD premton një pjesëmarrje masive në këtë tubim, pasi siç thot ai, është shtuar reagimi qytetar kundër qeverisë. Pritshmëritë për protestën janë të jashtëzakonshme. Jam i bindur që do të jetë një protestë edhe më e fortë dhe më e madhe se 7 korriku i 2022-shit dhe 20 shkurti i 2024-s. Sa i përket skenareve, Kılıçi shpreh të rezervuar, por thosë se qytetarët do të përcaktojnë nervin e protestës. Jam i bindur që do të shihni diçka ndryshe në këtë protestë. Është e nevojshme duke parë kërkesat e qytetarëve, duke parë skandalet e shumta, duke parë situatën ekonomike në vend, vjen si një kërkesë nga poshtë lart, pra nga baza, nga qytetarët, nga takimet e përditshme me qytetarët. Sipas tij, ky tubim nuk do të jetë i fundit për këtë vit, por opozita do të jetë çdo javë në shesh para Bashkisë së Tiranës. Përveç temperaturave të larta, Kılıçi premton se do të jetë një stinë nxehtë edhe sa i përket denoncimeve kundër Erion Veliajt.